Me distancë fizike mes pjesëmarrësve po diskutohet për sundimin e ligjit në Kosovë. Biblioteka Kombëtare është një koqire e ngjarjes ku po publikohet edhe raporti për performancën e organeve të drejtësisë në rastet e dhunës në familje. Nga rezultatet për vitin 2021, del se nuk u bë punë sa duhet. Se shkalla e parë e sistemit gjyqësor dhe prokurorial në Kosovë ka arritur të zgjidhë më shumë se gjysmën e lëndëve të dhunës në familje që i ka pasur në punë gjatë vitit 2021. Mirë po, ky fakt nuk është i mjaftueshëm. Pasi dëgjon këto të dhëna, kryediplomati amerikan në Prishtinë Jeffrey Hovenier pohon se shtetit i dojet krah Kosovës në luftën ndaj krimit të korrupsionit. Shëbaja mbetet të përkushtuar për të mbështetur dhe ndihmuar Kosovën në këtë rrugtim të vështirë, për të forcuar ligjet dhe institucionet tuaja, ashtu që asnjë qytetar nuk do të mbetet prapa dhe më të dëmtit do të mbrohen. Mirë po ministri e dikasterit, Albulena Haxhiu, krenohet se për shtetin e së drejtës Kosova nuk po ja lë mangu. Muaji qershor do ketë një muaj shumë i rëndësishëm edhe për reformat në drejtësi, sepse me 18 qershor presim edhe opinionin e Venecias për çështjen e vettingut në sistemin e drejtësisë. Në forumin falhapur, ku pati edhe student pjesëmarrës, shqetësues u vlerësua edhe bartja lëndëve nga një vetë në tjetrin.